Nëse edhe ju vuani nga këto probleme, pini lëng limoni në vend të ilaçeve. Pirja një gote me lëng limoni është nga ritualet më të shëndetshme të mëngjesit. Lëngu i limonit është një antioksidant i mahnitshëm dhe është i mbushur me vitamina B, C, kalium, karbohidrate dhe komponente tjerë të shëndetshëm. Konsumimi i rregullt i limonit në mëngjes forcon sistemin e imunitetit, përmirëson sistemin e tretjes, zvoglon urinë, stimulon humbjen e peshës e shumë të tjera. Prandaj disa ekspertë të mjekësisë alternative rekomandojnë konsumimin e lëngut të limonit për të trajtuar disa probleme shëndetësore. Këto probleme shëndetësore janë: aknet. Ujë me lëng limoni parandalon shfaqjen e akneve dhe i zvoglon efektet acidike. Mjafton të pastroni fytyrën me një limon të shtrydhur dhe t'i vëreni efektet. Gurët në veshka. Kaliumi rrit nivelin e citratit në urinë, gjë që e parandalon formimin e oksalateve. Ndikon në humbjen e peshës. Vitaminat në limon rregullojnë sheqerin e gjakë. Ky frut është i pasur me pektin. Me pektin, fiber i cili ndihmon në kontrollimin e urisë. Lëngu i limonit përmirëson sistemin e tretjes e të tjerë. Përveç këtyre, lëngu i limonit është i mirë dhe për forcimin e thonjve, trajtimin e gripit, liron dhimbjet e muskujve pas një sezoni të vështirë me ushtrime fizike.